Përshëndetje, hyrni në herë dhe shpresoj se tash po të dëgjoni dhe është çdo gjë në rregull, vetëm të konfirmoj edhe një herë. Po tash me siguri se është mirë. Edhe një herë mirë mbrëmje, mirë se erdhe. Fakt mirë dita për juve nderuara Brisita Xhele, prodoktoreshën. Mirë dita, mirë si u gjeta, mirë dita të gjithve dëgjuesve të Radios Lyra, zoti Ysni. Atëherë po flisim për vaksinimin, edhe po thoja që ka shumë informacion në rrjetet sociale dhe në lajme që nuk janë të vërteta dhe kanë hapur një panik. Për këtë arsye unë u jap të drejtë njerëzve që kanë frikë apo që janë me mëdyshje tani ta bëjnë vaksinën apo jo, por do t'ju sugjeroja që të marrin informacionin e duhur direkt nga shëndetësia, ta marrin nga informacionet nëse do futen në internet, është WHO.gov, që janë informacione nga i gjithë bota për vdekjet e Covidit, për vaksinimin edhe për efektet anësore që japin vaksinat të ndryshme. Pra duhet ta marrin informacionin nga rrjetet, nga doktorat, nga mjekësia, nga spitalet dhe jo nga lajmet falso apo nga njerëzit që thjesht i hapin panikun për të marrë like edhe për e kanë kthyer si në një formë biznesi, kur i thonë. Po, është me vërtet këto temat konspirative, këto temat të cilat po shkaktojnë panik të njerëzit. Çfarë shtyn, doktoresh, që këta njerëz të besojnë në këto gënjeshtra dhe jo të besojnë shkencës, të besojnë mjekve që gjithë jetën ja kanë kushtuar pra mjekësisë? Ku është problemi? Problemi më i madh është i televizioneve që i lejojnë këta jo doktora në një farë mënyre të dalin live dhe t'i bëjnë të deklarata kaq të forta pa mbajtur asnjë lloj përgjegjësie. Nuk është etikës që këto lajme t'i lejojnë këta njerëz. Duhet të marrin vetëm doktora, duhet të marrin faktikisht edhe doktora që punojnë në spitale, që janë në frontin e luftës, që i shikojnë vetë rastet me Covid, sepse për shembull këtu në Amerikë spitalet japin statistikën sa pacient hynë në emergjenci, sa nga ata shkojnë në ICU, reanimacion, dhe të shumtit janë të pavaksinuarit. Dhe doktorat e japin këtë lajm të gjithë njerëzit e tjerë që të vaksinohen, ose në qoftë se nuk duan të vaksinohen, të paktën të rrinë të mbrojtur, të rrinë në shtëpi, mos ta marrin virusin Delta. Virusi, koronavirusi, krijon mutacion dhe bëhet më i fort. Ju i keni dëgjuar këto kohë të fundit sa njerëz po vdesin që janë të pavaksinuar. Në të njëjtën kohë, në qoftë se ju nuk doni të jeni pjesë, e se ne jemi të gjithë bashkë në këtë, duhet të jemi të gjithë të japim kontributin ton duke u vaksinuar, edhe për ata që janë të shëndetshëm dhe thonë, unë e kam kaluar Deltën, e kalova let apo virusin vjet, edhe nuk do ta bëj vaksinën. Kur ju vaksinoheni, ju po kontriboni që njerëzit që ta mbyllin këtë pandemi të gjithë bashkë, sepse duhet të jemi 80% e popullsisë të vaksinuar. Tani, edhe pse jeni të shëndetshëm, ju prapë mund ta merrni virusin dhe mund ta transmetoni tek një njeri tjetër që është i pashëndetshëm, që është po lufton me kancerin, që është një fëmijë që nuk ka bërë vaksinën, që është një moshuar që ka shumë probleme me shëndetin dhe mund të vdesi. Pra kur ju bëni vaksinën, ju vetëm nuk po mbroni vetëm veten tuaj që mos ta kaloni rënd dhe mos të shtroheni në reanimacion, por po mbroni dhe njerëzit e tjerë të dashurit tuaj. Dhe këtë un them që shëndetësia publike, sidomos në Kosovë dhe në Shqipëri, nuk është e suksesshme të informoj popullsinë. Duhet të bëj më shumë informata, duhet t'u japi këtë informacion të gjithë popullsisë, lajme, televizione duhet të jenë të mbushur me këta lloj doktora të shëndetësisë publike dhe doktorat e spitalit që janë pro vaksinës dhe duhet të japin informacionin. Në të njëjtën kohë duhet të thonë vetë vërtetat që janë disa efekte anësore të gjitha vaksinat. Dhe vaksinat që ne bëjmë kur lindim kanë efekte anësore. Po arsyeja pse nuk dëgjojmë shumë nga vdekjet për vaksinat e tjera është sepse nuk bëhen të gjitha njëherëshi, por gjatë pandemisë vaksinat po bëhen në një numër shumë të madh dhe sigurisht do ketë edhe efekte anësore. Do ketë edhe nga ata pacientë të cilët kanë pasur probleme me gjakun, me mpiksin e gjakut, nuk e kanë thënë kur kanë shkuar për të bërë vaksinën, kanë bërë vaksinën edhe kanë pasur një reaksion apo një trombozë. Prandaj unë them me të madhe, duhet të dini efektet anësore që të dini dhe cilën vaksinë të bëni. Në qoftë se keni pasur transfuzion gjaku, keni ndruar gjak, keni hedhur gjak, nuk duhet ta bëni vaksinën. Në qoftë se keni trompoz, keni pasur histori që ka ndodhur trompoz në jetën tuaj, mos e bëni vaksinën. Në qoftë se juve vuani nga një sëmundi e rrallë për shembull, duhet të konsultoheni me doktorin tuaj specialist përpara se ju të shkoni të bëni vaksinën. Në qoftë se ju keni një reaksion, anaphylactic reaction, i cili është reaksion që të ndalon frymarrja, për shembull disa njerëz e kanë nga pickimi i bletës, disa të tjerë kanë nga pina,
plac, apo nga një lloj ushqimi, as ju nuk duhet ta bëni vaksinën, sepse po të lexosh për vaksinat e thot atje, kur kanë bërë vaksinën shumë njerëz, për shembull edhe këtu në Amerikë, u ka ndodhur që e kanë kaluar të njëjtin reaksion, ka pasur edhe vdekje se s'kan pasur më njëherë ndihmën e duhur. Mirë po, në rrjetet e mia sociale kam lexuar shumë komente që në Europë njerëzit me reaksion prapë kanë bërë vaksinën dhe nuk u ka ndodhur asnjë gjë. Kjo tregon që për ata me reaksion, vaksinat në Europë që kanë më të mira se sa vaksinat tona që kemi këtu në Amerikë. Pra, informohuni dhe unë nuk jam këtu që të detyroj. Nuk duhet bërë me detyrim. Lëri njerëzit ta bëjnë vetë zgjedhjen e tyre se kur është me detyrim edhe trembën. Por arsyeja pse tani po bëhet me detyrim, qoftë në Amerikë, qoftë në gjithë Europë, është se njerëzit nuk po e besojnë rëndësinë e vaksinimit. Duhet që të lexojnë, duhet që të binden dhe për ata njerëz që binden e marrin informacionin, ta bëjnë vaksinën. Sepse nëse juve ju zë Covidi, ka më shumë shanse që ta kaloni keq, të mbeteni me pasoja afatgjate dhe mund të edhe të vdisni, të humbisni jetën, sesa rasti i vaksinimit që mund të ketë një komplikacione shumë herë më i pakët dhe i rrallë. Doktoresh, ne kam një pytje nga Luljeta Zenunaj, e cila është një ndër skeptiket më të mëdhasaj për këtë vakcinës, gjatë gjithë kohës ka refuzuar që të vakcinohet dhe e ka një pytje, po duket pytja pak kështu thotë. Një pytje për doktoreshen, a munden personat që s'kan imunitet të vakcinohen dhe një pytje thotë edhe gratë shtatë zona a guxojnë të marrin vakcinën? Atëherë, këtu në Amerikë, të sëmurët me sëmundje autoimune, ku trupi nuk e lufton dot, janë të parët që kanë bërë vaksinën e parë, të dytë dhe tani janë aprovuar të bëjnë dhe vaksinën e tretë. Kjo ndodh edhe për një arsye tjetër, sepse nëse ata kanë qenë duke u kuruar për shembull për kancerin, ilaçet që ata marrin dhe terapia, kimoterapia, bën që imuniteti i tyre të jetë shumë i ulët. Dhe kjo ka bërë që dhe vaksinën kur e ka marr nuk ka qenë shumë efektive. Prandaj atyre tani u zhdën booster vaksin, që është vaksina e tretë që të jenë të mbrojtur, sepse këta njerëz nëse marrin Covidin janë të parët që vdesin për fat të keq, nëse nuk kanë mbrojtje. Kështu që e rekomandoj shumë. Dhe kjo është arsyeja pse. Tani në fillim kur dolën vaksinat, u tha me të madhe që nuk duhet dhënë te gratë shtatzane. Dhe arsyeja për këtë ishte sepse nuk ishte bërë testi që të jepej në gjatë shtatzanisë dhe të shikonte nëse bebi dhe mamaja do ishte mirë. Mirë, po gjatë gjithë këtij viti patën kohë që të shikonin, të testonin dhe dole në konkluzion që gratë shtatzane në qovë se e bëjnë vaksinën, faktikisht janë të mbrojtura dhe gratë dhe bebi tyre është mbrojtur. Pra ndaj, ishte është rekomanduar dhe tani doktorat e fëmive dhe GYN të grave shtatzane u ajapin dhe dhe rekomandojnë që ta bëjnë, sepse ka pasur shumë raste kur gratë shtatzane kanë marë Covidin dhe kanë humbur edhe jetën e tyre dhe bebin. Po, bukur, e tash në këto temat konspirative të këthejmë dhe njëherë se neve na injektojnë ndo një qip, do të vdesi njerëzit pas 3 muje, 6 muje, 5 vjetit. Lutem për këta njerëz të cilët të besojnë në këto përhala që i quajun, ju lutem një spjegim të shkur të rrëth kësaj. Sa janë të vërteta këtu? Vaksinat nuk kanë qip. Vaksinat, në qofë se neve, mjekësia dhe shëndetësia publike donim të vdisni njerëzit, ishte thjesht korona, mund të vazhdonte me korona pa vaksinim dhe do ndodhte ajo që ju mendoni. Kështu që unë mendoj të njëjtit njerëz që thonë vaksinat kanë qip, janë po të njëjtit ata njerëz që thonë nuk ka pandemi akoma. Po, me të vërtet ka shumë njerëz të cilët ende mendojnë që nuk ka pandemi, por kjo po shifet që fatkesisht kjo pandemi po merë shumë jetë njerëzish. Tash kjo verzioni Delta, dhe dikun më herët lexuam edhe për Lambda kjo verzioni tjetër. Derin sa verzioni, da shpresoj që të mos e presim gomën. Atëherë, njësoj si gripi që kalon varianti, kalon në mutacion dhe bëhet një variant i ri, e njëjta gjë dhe me koronavirusin. Për fat të keq,
Për arsye se edhe nuk patëm vaksina mjaftueshëm, sepse kur filloi vaksinimi në dhjetor dhe në janar nuk ishte vaksina për të gjithë njerëzit, u bë me prioritet apo jo, morën njëherë njerëzit moshat e mëdha, pastaj morën doktorat, pastaj morën të sëmurët e kështu me radhë. Dhe kjo bëri që i dham kohë gati një vit që koronavirusi të kaloi mutacion. Mirpo tani që ne kemi të gjitha vaksinat dhe kemi një numër të mjaftueshëm që ta vaksinojmë 70-80% të popullsisë, tani po ndodh kjo tragjedia tjetër në thonjë që njerëzit po e refuzojnë vaksinën. Kur njerëzit e refuzojnë vaksinën, unë po a them tani çfarë do ndodhi. Virusi do vazhdoj të bëjë mutacion. Dhe duke bërë mutacion, virusi do bëhet më agresiv. Dhe duke u bërë virusi më agresiv, dhe ne të tjerët që jemi të gjithë të vaksinuar, po sëmuremi, po e marrim prap, dhe do vi një dit që ne, dhe kjo vaksin që kemi nuk do ketë më vlerë. Pra do ndodhi një shutdown prap, do ndodhi një izolim nga e para, do filloj një vaksin e re, dhe pastaj do binden këta njerëzit e tjerë, do me thënë, do shikojnë rëndësinë e vaksinimit, edhe ndoshta do vaksinohen. Po pse duhet të vuajnë të gjithë edhe disa vite të tjera, kur ne shqyre kemi vaksinën sot, i kemi të gjitha vaksinat, thjesht, ose bëni vaksinën të mbroni veten tuaj dhe familjen tuaj, ose nëse keni frikë, mos e bëni vaksinën, po rini brenda, rini të izoluar, mbroni veten, mos e merrni virusin, mos shkoni në spital të zini krevatin atje, lërjani dikuj tjetër që është vërtet në halle në probleme dhe edhe ka një problem me shëndetin, sepse këtu në Amerikë, në shtetet që nuk janë të vaksinuar, spitalet janë mbushur plot me të pa vaksinuar. Dhe kjo ka bërë që dhe njerëzit e tjerë që kanë një apandesit apo probleme mëlçin apo me një organ tjetër nuk po bëjnë dot operacion dhe po vdesin. Prandaj po them, është shumë e rëndësishme, po nëse keni frikë, të paktën rrini brenda, rrini të izoluar, mbroni veten tuaj, që mos ta merrni virusin dhe në një të kohë mjekësia mos të merret me ju, po të merret me të tjerët. Po, doktoresh, tash, pse në vitet kjo shutdown, pra ose jo shutdown, po kjo e treta booster, e cila pak ti e spjegove, po edhe njëherë se ka disa dëgjues që po kërkojnë që edhe njëherë ta spjegoni pse duhet vaksina e tretë. Pa tjetër, si që thash që koronavirusi ka krijuar mutacion dhe është më i fortë. Koronavirusi vjet, një person mund të angjiste 4 të tjerëve, tani një person infektuar me Delta mund të angjiste 8 të tjerëve. Edhe simptoma si që keni parë janë më të rënda dhe vdekjet dhe më përpara merrte 1 deri në 14 ditë që të shfaqeshin simptoma. Tani me 3 ditët e para shfaqet simptoma dhe njeriu mund të sëmuret më një herë keq. Pra këto janë shenjat që në mjekësi ne po shikojmë që virusi po krijon mutacion dhe po bëhet më agresiv. Tani një njeri që ka kaluar koronavirus ka antitrupa mbrojtës 4 deri në 6 muaj. Ka pasur raste edhe në deri në 8 muaj. Po dhe vaksina është e njëjta. Vaksina nuk të mbron për tërë jetën. Vaksina do të mbroj për 8 muaj, 10 muaj maksimumi. Pra, në moment që je vaksinuar në 10 orë, tani që ne jemi 7 orë, duhet t'japim vaksinat e treta për të dhënë atë forcimin, efikasin 100% që njerëzit mos ta marrin koronavirusi Delta apo një variant i ri që do dali. Tani, në qoftë se ne do ta me sukses do vaksinohet 80% e botës, nuk do ketë më vaksina. Por në qoftë se ne do vazhdojmë me këtë luftën që të mbushim mendin të tjerëve dhe ndërkohë virusi vazhdon që krijon më mutacion, ne do vazhdojmë me vaksina booster të tjera. Pra, duhet që të arrijë 80% e botës po, për të vaksinohet për të mundur ashtu ta themi këtë virus. Po, kjo është me libra, kjo është me shkencë, kjo është me histori. Kjo është, domethënë, të gjitha ata që lexojnë e dinë që kjo është e vërteta. Një pandemi mbaron vetëm me vaksinim të popullsisë 80%. Ajo 20% që pastaj është ata që kanë alergji apo nuk munden apo janë fëmijë. Biles Pfizer, vaksina Pfizer këtu në Amerikë, në tetor do aprovoj për moshat 5 deri në 11 vjeç. Dhe unë doja më para që do vaksinoj djalin tim 6 vjeç, sepse ai gripin e kalon në rand, imagjino koronavirusin e tjera e tjera. Pra, po u them të gjithve, po u thras, mbase jo si doktoresh, po si nën, si motër, si shqiptare që un jam, të gjithë më thonë jo të ka paguar Bill Gates, ka paguar këtë, ka paguar, nuk më ka paguar askush. Ju e dini që edhe për juve, edhe për juve kokë si fjalë. Po, shumë fjalë, ka marrë shumë, më kanë bërë reporte në për ato rritet sociale e tjera, unë nuk mërzitem asë njëherë, janë të trembur, janë njërës që kanë humbur familjar, qëfar nuk dëgjojnë lajme falso. Pse kjo skeptimizëm, pse?
për cilat janë arsyet edhe njëhet, ju lutem, une nuk mund asesi të kuptoj se si njerëzit nuk besojnë në mjekësi dhe kur ka nevoj, atëherë prap se prap shkojnë edhe i kërkojnë dim nga mjeku. Nuk e di, un kam shumë vite që kam ikur nga Shqipëria ten të drejtën edhe këto kohë të fundit jam shokuar me mesazhet që kam marrë dhe me komentet, sepse e shikoj që nuk kanë baza, nuk kanë fakte, thjesht me thënë flasin në ajër, por ofendojnë pa të drejtë. Në qoftë se ke je kundra, un nuk po detyroj, un nuk po dal aty dhe po them bëni vaksinën urgjent. Përkundrazi, un po jap informacione njerëzve që e duan, sepse ka shumë njerëz që më shkruajnë çdo ditë njëmi mesazhe që kanë pyetje dhe un ju përgjigjem. Dhe ju e dini, un jap kohën time të shtrenjtë dhe përgjigjem falas. E jap ditë natsar kam kohë do përgjigjem në këto mesazhe. Por un jam në TikTokun tim, Facebookun tim, në punën time dhe vjen një grup njerëzish kot më kot edhe ofendojnë, them imagjino çfarë u bën këta njerëz, njerëzve të thjesht, në rrugë apo në kafe apo ku ta diu nëpër dyqane. Domethënë, mendoj se është mos shkollimi, gjëja e parë, koha e lirë që rrinë në kafe gjithë ditën, edhe nuk shkojnë të hapin një libër, nuk shkojnë në bibliotek, nuk bëjnë punë, sepse njerëzit që punojnë e kanë kohën shumë të zen, edhe këtu në Amerikë ka shumë të pashkollë. Ama punojnë jashtë mase shumë. Dhe janë të parët që më kanë marrë në telefon dhe më kanë thënë, doktoresht, lutem, e di që jenë në spitale, di që jenë në mjekësi, më ndihmo se do vinë të gjithë si familje, duhet të vaksinojemi me një herë. Do me thënë, nga ata njerëz që unë nuk e prisja, ata ishin të parët që donin të vaksinoheshin. Dhe tani, po të shikosh statistikat, në Amerikë po arrin numri i vaksinimit, shuqyr zotit, por në Shqipëri dhe Kosovë është rreth 22% vaksinuar, dhe është një numër shumë i vogël, dhe është për të ardhur keq, sidomos kur janë mjekët edhe infermierët ata që dalin dhe thonë, mos u vaksinoni, ne kemi frikë, ne nuk e bëjmë për vete, ne nuk e din çfarë është, se po folim mjeku dhe infermieri kështu, që ka bërë gjitha të shkollë dhe e di mjekësin, çfarë pret nga njerëzit e tjerë, ata atë besojnë, atë mendojnë. Kështu që kjo është gabim. Këtu e kanë kthyer në politik, po shikojnë, domethënë u duket sikur kush do marrë pushtetin, po a bëjnë me zorë, nuk e di, kanë informacione të gabim, por un them, prap ju lutem mos u mbisni durimin me këta njerëz. Edhe juve që jeni vaksinuar dhe nuk keni pasur efekte anësore, ju foni të tjerëve. Bëjeni këtë ndryshim. Shpëtoni një jetë, më besoni. Më bëhet qefi kur aty postoj unë, se më thonë postoj dhe ti kartën tënde dhe videon tënde kur ke bërë vaksinën, edhe postoj me kënaqësi më të madhe. Dhe në moment, shikoj që post aty posti, të gjithë të tjerët të vaksinuar, postojnë edhe thonë, bëhen jo njerës, e ja e bëm, nuk kemi efekte anësore, nuk kemi asnjë problem, jemi shumë mirë, biles pasi e bën, unë ndjen mirë, iku dhe ajo ankthi, ajo frika. Kështu që unë them, u i bëj thirrje të gjithë juve që keni bërë vaksinën, ju lutem, flisni sinqerisht, thoju një miqve tuaj, thoju një shoqërisë tuaj, sepse vaksinimi është çfarë ka mbyllur çdo pandemi, dhe bëra një pyetje para dy ditësh të kritet sociale, dhe thash, çfarë ndodhi me tuberkulozin? Çfarë ndodhi me poliomielitin? Unë mbaj mend kam qenë klase 3 e 4, kanë ardhur në shkollë dhe na e kanë bërë vaksinat. Do të thënë, nuk kanë marrë as leje, që ja, do të bësh apo nuk do të bësh, dhe asë një gjithë, dhe ajo nuk ka qenë pandemi botrore, ka qenë vetën tek ne, ka qenë epidemi. Pra, e njëta gjë po ndodhe tani, është pandemi, është në gjithë botën, dhe vaksinimi është vetëmja zgjidhje. Doktoresh, një pytje nga një ndëgjuse, Halide Palushi, cila thëtë, kam një pytje për doktoreshen, unë që kam marë vaksinën e parë dhe më ka ra virusi, tash kur muj me u vaksinu me të dytën? Kosovë pra i kanë thonë që pas një muj, sa është kjo? Bravo, atëherë, janë shumë pyetje të rëndësishme dhe unë doja ta shpenzonim kohën e të dy sot, të përgjigjim të gjitha pyetjeve të këtyre njerëzve që e kanë bërë dhe duan ta bëjnë, se sa të harxojmë kohën me njerëzit e tjerë që nuk mbushet mendja. Në qoftë se e ke bërë vaksinën e parë, është e rëndësishme për të gjithë njerëzit ta bëjnë dhe vaksinën e dytë. Në qoftë se kur ju keni bërë vaksinën e parë dhe gjatë asaj kohe juve ju ka zënë virusi, ju keni antitrupa mbrojtës 4 deri në 6 muaj dhe nuk është e rekomanduar absolutisht të bëni vaksinë kur ju sapo keni kaluar Covidin, sepse aty do keni komplikacione, aty do keni probleme. Se është një soj si kur juve i keni antitrupa të plot në trup dhe ju po fusni më antitrupa për ta mbrojtur. Pra, prisni 4 deri në 6 muaj
Dhe për mendimin tim, nëse dhe pas 6 muajsh doni dhe keni kohë, bëni analizën e gjakut, shikoni sa antitrupa keni dhe nëse janë ulur, atëherë bëni vaksinën. Por nëse ju keni antitrupa si në fillim dhe jeni të mbrojtur, mos e bëni vaksinën. Gjithashtu dua të kthej përgjigje për gratë shtatzane, siç e thash, mund ta bëjnë vaksinën. Sigurisht kontaktoni me doktorin tuaj se do të bëjnë analizat e gjakut, të shikojnë nëse gjaku juaj ka piksi apo jeni një ndër këta pacientët që keni një sëmundje në gjak e tjera, tjera. Pra gjithmonë konsultohuni me specialistët, me doktorët tuaj. Dua të bëj thirrje për vaksinën Johnson & Johnson. E kam thënë në rrjetet sociale mos e bani. Dhe arsyeja pse e them për Johnson & Johnson është se këtu në Amerikë kjo vaksinë dha mpiksje gjaku si efekt anësor. Për ju që e keni bërë, mos keni frikë, mos u tremni, thjesht nëse keni tani merak, mund të bëni një vizitë doktorit, të shikoni D-dimer, mpiksjen e gjakut si e keni në analiza, por zakonisht kjo efekt anësor jepet që në fillim. Pra juve doa kishte dhënë nëse e keni marrë këtë vaksinë. Kam dëgjuar që po jepet tani në Gjermani edhe në Europë, prandaj ju shqiptarët e mi ju rekomandoj mos ta bëni. Bëni Pfizer, bëni Moderna, bëni gjitha vaksinat e tjera që janë në Europë. Mirë, edhe njëherë t'i kthemi pyetjes zojës Alide Palushi. Pra, i kanë rekomanduar që pas një muje të ta bëj vaksinën e dytë, por ju thoni që ka antitrupa deri 4 deri në 6 muaj dhe nuk ka nevojë që ta merr vaksinën e dytë. Po. Okej. Okay. Kjo është përgjigja që ndodh këtu në Amerikë. Okay. Sepse trupi ka antitrupa dhe ajo nuk ka nevojë që ta bëj tani. Më mirë të presi 6 muaj dhe pastaj ta bëj. Okej. Okay. Pyetja tjetër vjen nga kolegu, pra Shkerzen e Goshi, i cili shkruan thotë kam një pyetje për doktoreshën, si ka mundësi që para 40 vitesh botohet një libër që paraqet një virus që quhet Wuhan 400 dhe i cili flet për një virus shumë të rrezikshëm, rastësi apo parashikim? Kjo është pyetje jo e vështirë, po do thoja që dihet që në botë mund të ndodhi një virus që mund të shkaktoj pandemi. Ndryshe ne nuk do ta dinim emrin pandemi. Kështu që mund të jetë të dyja nga pak, por nuk më takon mua që të them si u krijua, pse edhe çfarë do ndodhi. Okej. Okay. Edhe një herë t'i kthehemi asaj të cilës sot unë poshtë një video dhe më erdhi shumë mirë që ti e ke postuar në TikTok dhe unë e shpërndova atë video, sepse edhe një herë në fillim nuk u dëgjua, kështu që t'u kisha lutur shkurtimisht që edhe një herë ta shpjegoni për mjekun i cilë fakt në thojza, se nuk ishte mjek fare, por që thirët në emër të shkencës si njerëzit e vaksinuar dhe vdesin pas 5 vjetë. O, po, atëherë, kur unë më kërkua nga Malakastra News që të jepja informacion e rreth vaksinimit, bëra video në TikTok dhe u anisa dhe lajmeve, atë video me informacion. Aty mora shumë ankesa nga shumë shqiptarë, të cilët thoshin se ata e din dhe kanë informacionin nga shkencëtarët më të mirë të botës në Oxford dhe prandaj janë të bindur që nuk duhet ta bëjnë vaksinën dhe pothuajse një numër i mirë i këtyre mesazheve ofenduese dhe këtyre komenteve negative më nisën atë lloj video që unë nuk e kisha parë më përpara, them të drejtën. Dhe e hap atë video, e shikoj dhe i marr emrin dhe ishte Sean Brooks, doktor Sean Brooks, i cili ishte me kurriz, filmuar në një dhomë. Ku as nuk duket sikur është zëri i tij, po duket sikur ishte një mbledhje në shkollë, që diskutonin fëmijët do mbajnë maska apo jo gjatë vitit. Dhe e marr emrin e tij dhe isha shumë interesuar të dija kush nga ky shkencëtar i kaq i famshëm që i mbushi mendjen gjithë shqiptarëve të mi në përbot. Edhe e futem në Google për të gjetur emrin, në Facebook, në Instagram nuk ekziston asnjë nga këto rrjete sociale, por në Google thoshte që policia amerikane po e kërkon pas asaj video virale dhe nuk po e gjen dot. I vetmi njeri me emrin Sean Brooks është një mësues i klasave të 12-ta, i cili e ka marrë një PhD, doktoratur për edukim, pra që të bëhet mësues, por nuk ka lidhje me shkencën. Pra, faktet edhe gjërat që ai thotë që janë fakte në thonjza, nuk ekzistojnë dhe nuk janë të vërteta. Dhe tani, në qofë se një njeri flet dhe del dhe i bën këto lloj deklaratash, duhet të dihet edhe emri dhe shkolla dhe tjera. A i thot Oxford. Oxford është qyteti i ti që vjen nga Ohio. Ohio ka një qytet Oxford, nuk është shkolla e ti. Pra,
aty janë befasuar se si shqiptarët dëgjojnë një informacion kaq të trilluar, kaq falso dhe nuk dëgjojnë faktet, nuk shikojnë, këta njerëz që nuk besojnë, unë besoj thjesht duhet vënë tek spitalet edhe të shikojnë sa vdesin në ditë. Këtë vetëm aty mund të binden. Më bukur. Personat të cilët janë kanë probleme me astmën, rekomandohet që të vaksinohen këta persona? Po, shumë, sepse këta kur e kap Covidi e kalon një gjendje shumë të rëndë. Edhe duke bërë vaksinën këta janë të mbrojtur. Edhe nuk e kalon një gjendje të rëndë Covidin. Dhe diçka shumë e rëndësishme është kjo, se shumë ka ardhur pyetje që thonë, i bëra të dyja vaksinat dhe prapë më zuri Covidi. Vaksinat e Covidit të mbrojnë që mos ta kalosh rënd dhe mos të vdesesh, por nuk të mbrojnë që mos ta marrësh virusin. Prapë e merr virusin, por në moment që trupi e merr virusin, i ka antitrupat nga vaksina që e lufton që mos të sëmuresh keq. Ka ndonjë sëmundje që rekomandohet që të mos vaksinohen personat? Në që vëse po ndoshta është mirë, vetëm piksja gjakut dhe asë një tjetër deri më tash, tromboza po. Jo, ka dhe të tjera, ka dhe të tjera, dhe për arsye se nuk është bërë mjaftushëm studim, nuk mund të themi, sepse janë akoma do me të në zbulim, por Pfizer dhe Moderna janë dy vaksinat këtu në Amerikë që janë bërë me mRNA, e kam shpjeguar te një nga video se çfarë ka vaksina, si është prodhuar, çfarë përmban, por ka dhënë një numër shumë të vogël njerëzish që u jep zmadhim në zemër. Prandaj, ata që kanë probleme me zemrën, mund ta kontaktojnë doktorin e tyre kardiolog, të bëjnë vizitën dhe ta pyesin nëse është okay që ta bëjnë vaksinën apo jo. Gjithashtu do rekomandoja të gjithë ata që kanë bërë vaksinën, nëse kanë efekte anësore të lehta, mund t'i kalojnë në shtëpi lehtë. Por nëse shikojnë një ndryshim shumë të madh, për shembull bllokohet fryma apo diçka, thjesht të kontrollohen, të marrin ndihmën e duhur në kohën e duhur dhe ata shpëtojnë dhe ata do bëhen mirë. Po është një përqindje e vogël që i jep këtë efekt anësor. Dhe duhet dini edhe diçka tjetër. Ka shumë njerëz që nuk e dinë që i kanë probleme shëndetësore. Dhe kur bëjnë vaksinën, si të thuash, u dalin në pa këto probleme, po jo se e kishte nga vaksina. Është një ndëgjuese pikërisht nga New Yorku, nga Amerika, është Monika Gjembole, që na shkruan thotë për mirëmbrëma, të përshëndes për zemër së shtysni, i nderuar, një përshëndetje për doktoreshën, ju uroj shumë për këtë bisedë, një pyetje për doktoreshën. E kam marr vaksinën Johnson & Johnson. Thotë shtysni nuk e kam pa mjekun as gjakun, nuk kam nije. Nuk kam një, Monika tutje më dhe njëherë ma shkruaj e këtë. Thot, vetëm jam e lodhëm. Okay. E kuptoj këtë pyetje. E po, atë më bukur. Kanë merak, sepse e kanë bërë këtë Johnson & Johnson, po pa e ditur këtë efektin anësor, që është në piksja e gjakut, do thoja që lodhja është normale, undodhë po thuaj se gjitha vaksinave, sepse trupi jonë po kryon antitrupat. Dhe duhet të dini një që ata që kanë kaluar koronavirusin e dinë se sa të lodhur janë, edhe se sa mushkria tyre është afektuar, apo ka dhe njërës ju ka marë muaj që të marrin veten. Prandaj mos keni merak për pjesën e lodhjes, do kaloj, e rëndësishme është ju jeni të mbrojtur. Juve nëse keni merak që keni bërë Johnson & Johnson, zonjë mund të bëni një vizitë doktori juaj dhe pyetini për analizën D-dimer, që doktori të shikoj, do më thënë trashësinë e gjakut. Por, po e them edhe një herë, mos keni merak të gjithë ju që e keni bërë Johnson & Johnson, dua kishte dhënë efektin nëse do e kishte të tillë, por unë dua që nga tani në vazhdim mos ta bëni, sepse e shikoj që 2-3 herë ka filluar, pasaj e ka ndaluar prap, ka filluar prap dhe unë të them të drejtë që në fillim nuk më ka pëlqyer. Arsyeja pse është e thjeshtë. Dy vaksinat e tjera kanë dy doza. Merë dozën e parë dhe tjetërën e merë pas 4 javëve. Johnson & Johnson është e vetmja që du të bësh brënda një dite vetëm një vaksinë edhe kaqë. Po ne themi një shprehje që rruga është shkurtër të del më gjatë. Kështu që më mirë merrni ato dy të tjera, sesa merrni Johnson & Johnson se përtoni të shkoni dy herë. Po, është shumë e vërtet. Pra, tash në pritet që të mirët pra edhe vaksina e tretë. A do të vazhdoj edhe me vaksinën e katërt, apo do të mjaftoj me tri? Çfarë mendoni ju, doktoresh? Unë mendoj se varet nga njerëzit sa shpejt do vaksinohen. Në qoftë se ne arrim atë numrin e vaksinimit 80% të popullsisë,
atëhere edhe koronavirusi do zhduke dhe nuk do ketë më që të kryoj mutacion. Nuk do jetë më, do me thënë, ka që për hapur dhe njerëzit të smuren. Por, kam frikë se mos gjatë këti viti, neve nuk e arrim dot këtë 80% botror, atëherë sigurisht do duhet vaksina tjetër pas 8 muajsh. Pyetja tjetër e skeptike të cilën e kam dëgjuar shpesh, me siguri keni dëgjuar edhe ju, që thonë si një lloj arsyetimi se vakcina për të zbuluar duhet një kohë gjatë dhe si është e mundur që për një kohë kaq të shkurtër të zbulohet kjo vakcinë për këtë koronavirus. Ke ndonjë përgjigje për këtë? Po, atëherë dua t'ju shpjegoj të gjithëve. Mënyra, teknologjia si është përdorur vaksina mRNA që kemi ne këtu në Amerikë, Moderna dhe Pfizer, është duke përdorur mRNA në laborator, ka 10 deri në 30 vite që testohet për HIV-in edhe për kanceret. Po arsyeja pse nuk ishte bërë një vaksin oficiale është sepse nuk kishin fande, nuk kishin lek. Që një vaksin të prodhohet, lekët janë numri një që duhen aty. Tani, kur ndodhi pandemia, milionerët, bilionerët, me njëherë investuan, sepse e para patën frikë, se virusi nuk po zgjidhte të pasur të varfër, apo mosha, apo tjera, dhe e dyta humbën lek, se u bë izolimi, u bë shutdown, dhe është një pandemi. Pandemia vret më shumë se sa një luftë. Dhe për një kohë shumë të shkurtër. Në atë moment, shkenca tha, ne kemi ne kemi mRNA, një teknik që kemi 30 vjet këtu që po e testojmë, por puna është se nuk kemi lek, nuk kemi fonde që ne tani të prodhojmë vaksinën për koronavirusin. Atëherë, me një herë u dhanë fonde dhe brenda 2 muajve, ata ishin të zotët që me mRNA të prodhonin proteinën e koronavirusit dhe e testuan dhe doli 85% efikase. Dhe kjo është një mrekulli faktikisht për shkencën, sepse tani që mRNA ka bërë vaksinën e koronavirusit, do bëj dhe të HIV-it dhe të kancereve dhe shumë sëmundjeve të tjera. Faleminderit shumë. Kolegja tjetër Zona thotë kështu: përshëndetje doktoreshë, një pyetje. Disa pacientë të shtruar në spitalin në Kosovë vdiqen. Familjarët dyshojnë se antibiotikët që u japin të sëmurëve në spital me COVID po vdesin. Sa është e vërtetë? Atëherë, antibiotikët jepen kur personat me COVID kanë infekcion bakterial. Kur fillon temperatura dhe atyre u është shkaktuar pneumoni në mushkëri, antibiotikët janë ato që u shpëtojnë jetën. Prandaj, unë nuk besoj se ka ndonjë doktor në ndonjë spital apo infermiere që të dojë t'i vrasi apo t'a bëj me dashje. Familjarët nuk e besojnë rrezikun e koronavirusit edhe e marrin shumë lehtë. Ka shumë pacientë të cilët ato 5 ditët e para, 10 ditët e para, përfshirë edhe nënën time, 8 ditë nuk pranonte të bënte testin apo të vinte në spital. Kishin frikë nga historitë që kur shkon në spital nuk del më, nuk kthehesh më. Por unë do u jap një këshill të gjithëve, në moment që ju keni simptomat e para, bëni testin. Dhe në moment që ju e shikoni që e keni virusin, i bini në kokë, më njëherë që në fillim. Sa më shpejt që juve ta filloni ndihmën mjekimin, qoftë edhe në shtëpinë tuaj pa shkuar në spital, aq më shpejt do bëheni mirë dhe nuk po e lini që koronavirusi t'u mundi, sepse është në gjuhën popullore themi ne si ai qeni që ta ha lehtas. Prandaj mos i kini bes. Më njëherë filloni vitaminat, vitamina C, vitamina D3, kalcium, magnezium dhe zinc. Kombinimi këtyre 5 vitaminave, një doktor indian e zbuloi që e shkatron virusin. Prandaj sa më shpejt ta filloni kur ju jeni prekur, juve dhe familja juaj, domethënë nëse jeni të gjithë në një shtëpi dhe njëri doli pozitiv, vitaminat i filloni të gjithë si familje. Pastaj bëni vizitën me doktorin tuaj, bëni grafin e mushkërive. Nëse ju keni temperaturë, do t'ju duhen antibiotikët. Është mirë që prapë të takoni me doktorin, nëse keni koll, nëse do të duhen ilaçe për astmën, për mushkërinë, do merrni hollim gjaku, domethënë i ndiqni të gjitha këshillat e doktorit sa më shpejt aq më mirë. Mos mendoni është thjesht alergji, mos mendoni jam ftohur, mos mendoni është thjesht grip. Domethënë gjithmonë shkoni dhe bëni testin, bëni kontrollin. Dhe do dini edhe diçka tjetër, ka pas shumë pacientë që janë shtruar në reaminacion e teste dhe u kanë dalë negativ. Pra mos i ignoroni simptomat, merreni seriozisht se po vdesin shumë njerëz dhe kjo delta tani është bërë akoma më agresive.
Ky dimër që po vjen, nuk dua që të tramp, po dua që të përgatis, dua që të jeni të fort, dua që të merrni masa dhe duhet të jeni të mbrojtur dhe të përgatitur, sepse në qoftë se do vazhdojmë me të njëjtën vdekje dhe sëmundje dhe shtrime në spital si jemi tani që është vetëm shtator, vetëm do bëhet më keq. Cëla është arsyeja që tash në trevat shqiptare, si në Shqipëri, si në Kosovë, ka rritje të numrit të infektuar me COVID, kemi pasur vdekje 36, 20, 32, 24, me të vërtet e kam fjallën për Kosovë, edhe në Shqipëri numri është në rritje. Cëla është arsyeja që kaq shpejt edhe u rrit numri në këtë mënyrë. Dhe pse kishte, të jemi sinqertë, edhe kishte edhe thirrje nga OBSH-ja që të mos lëshohen vendet, të mos lëvizin njerëzit, sepse do të na pres në shtator vala e tretë e COVID-it. Sepse ndryshimi i motit, kur ftohet koha, bën që virusi të bëhet më agresiv. Gjatë beharit, koronavirusi është një virus që në të ngrohtë zhduket, si të thuash ikën. Prandaj dhe këto vendet e tjera që janë të ngrohta e kanë më pak virusin. Por në shtator ftohet koha, gjithashtu dhe dini dhe alergjit dhe gripi thjesht dhe ftoma bën që të transmetohet koronavirusin më kollaj, sepse të shtima, kolla, gjithçka bën që një njeri që ka virusin t'u japi dhe të tjerëve. Po gjatë beharit kur nuk ka koll, nuk ka alergji, nuk ka të shtima, nuk ka ftohje dhe transmetimi është më i vogël apo jo. Prandaj po them, ne jemi akoma në shtator dhe shiko çfarë bëhet. Pa le të vitë tetori, nëntori, dhjetori, janari etj. Un po të isha në gjendje të isha tani në Kosovë apo në shëndetin publik në Shqipëri, unë do bëja izolimin që tani. Nuk do prisja që të vdisnin shumë njerëz, të përhapej shumë virusi dhe pastaj të bëhet izolimi, ku nuk ka rëndësi apo ku është shumë vonë. Unë do bëja që tani izolimin, do ndryshoja ato oraret, mos të mblidhen njerëzit shumë në grupe dhe gjithashtu sigurisht më e rëndësishmja vaksinimi ka bërë që të ulen pacientët, por tani janë të pavaksinuarit që janë në një numër shumë të madh. Dhe prandaj po u them të gjithëve, merrni informacionet e sakta, janë në spitalet janë të mbushur me njerëz të pavaksinuar. Vukur, faleminderit, na përshëndet e ndërruar Nazife, të përshëndet ty personalisht, të thot një speaking fantastik, faleminderit shumë. Faleminderit. Unë jam edhe 5 minuta dhe do jem prap me ju një ditë tjetër, se e kam ditën shumë të ngarkuar sot, po... Gjithsesi. E vetëm... Dua të ja përgjigje sa më shumë. Okej. Okay. Me dëshirë do të kemi përsëri. Monika përsëri shkruan thot tell her thank you she is smart, nuk don me imyt njerëzit. Po Monika, faleminderit shumë. Jashtëksori thot kështu ose kolegu, ata që konsumojnë duhan, a ka mundësi që virusi ka vështirësi të depërtojnë mushkëritë mbuluara me blozën e duhanit? Dhe nëse po, atëherë a bie kjo që duhani është një antitrup që lufton virusin? Dhe një pyetje, unë mendoj se Covidi nuk largohet apo zhduket nga toka, por do të bashkëtojmë me një simboz me të. Çfarë mendon doktoresha për këtë mendim? Jo, do zhduket, sigurisht që do zhduket, nuk jetojmë dot, sepse do ndodhin shumë vdekje, kështu që duhet se zban që të mbaroj kjo pandemi. Dhe ju duhet kuptoni që kjo pandemi nuk është vetëm e koronavirusit që po humbasin jetën njerëzit, po ka shkaktuar një stres të papar, do me thënë njerëzit tani janë me ankth, janë me depresion, janë pa gjumë, do me thënë ka shkaktuar, duhet të ndaloj sa më shpejt. Edhe kjo është fa njerëzit e tjerë nuk shikojnë ata që refuzojnë vaksinën apo ata që thonë nuk ka pandemi, nuk shikojnë të anën tjetër që ndoshta e shikoj unë apo edhe shumë kolegët e mi, që ky virus ka afektuar mendjen e njerëzve, trurin, mënyrën se si funksionojnë, kanë humbur dëshirën për të jetuar, janë në depresion, janë në ankth, janë në panik, nuk dinë më këtë besojnë. Prandaj duhet ta mbarojmë sa më shpejt pandeminë dhe të kthehemi në jetën tonë normale më përpara. Për sa i përket atyre që pinë duhan, unë do thoja, ka një transmision më të madhë që mund të amarni virusin për arsyes se gjithmonë me duart e tyra ta prekin duhanin, cigaren dhe e qojnë të goja.
Ja. Pra, kjo është një ndër arsyet pse duan gjendë e marrin më shumë virusin. Mirë po, ka dhe një lajmë të gëzuar, moshkrit e tyre kanë vështirësi të marrin frym, sepse nga duan pirsja, nga duhani që marrin për vite me radhë. Dhe kjo bën që kur i kap virusi, ka shumë nga ata që kanë pirë duhan dhe e kalojnë let, sepse moshkria e tyre faktikisht është mësuar me atë vështirësin e frymarjes. Dhe kjo bën që ka njerëz që e kalojnë let, po absolutisht nuk do thosha që ju që pini duhan duhet ta vazhdoni se u bën mirë etj. Jo. Edhe nuk ndihmon, domethënë. Por për ata që janë duan pirsa për një kohë të gjatë dhe e kalojnë let, kjo është arsye se moshkria e tyre është mësuar me të marr frym me vështirësi. Edhe pyetja e fundit, pasi që nuk keni kohë, është nga Nagjia Hyseni, e cila thotë kështu: një përshëndetje për doktoreshën dhe kam një pyetje. Motra ime që 6 muaj është me Covid, po nuk po mundet me pas shërim, e çka më kishit këshilluar? Nuk e di tash si nuk mundet me pas shërim që 6 muaj, por ndoshta ke ndonjë përshëndetje. Në ndonjë përgjigje të përshëndetjes. Patjetër, s'ka problem. Të shkuara zemër, e para do thoja, njerëzit që janë të sëmur me Covid duan zemër, mbi të gjitha, jepi zemër, forca. Covidi fatkesisht në disa njerëz mund të shërojnë më një herë, por për disa njerëz dhe shumicën e njerëzve që e kanë kaluar, ka marr muaj që ata të shërohen. Dikush që unë njoh, që nuk e them dot emrin, në New York, vajti në janar për të bërë vaksinën, i thanë që je 57 vjeç, duhet të jesh 60 vjeç, nuk kualifikohesh. Vajti 3 herë, ju lut atyre për të bërë vaksinën, prap nuk ja bën. E zuri Covidi, ishte në koma, pastaj ishte intubuar, pastaj kur doli, që do më thënë po e merë vetën avash avash, po ka 9 muaj dhe nuk është mirë, ka bërë dhe 6 operacione, sepse gryka ju dëmtua, do më thënë nga tubi. Prandaj, ka shumë njerës që u merë shumë ko që të shërohen, por do shërohen. Keni besim, jepi një forca, vazhdoni mjekimin, mos e lini pas dore, mbi të gjitha i mbroni që mos të takojnë me njerëz të tjerë të sëmur, edhe do bëhen mirë. Është thjesht ai procesi që zgjat më shumë, por në qo se do ishë në gjendit të keqe, do të kishin humbur jetën që në fillim. Po përderi sa ata janë jetë gjatë, edhe po bëhen mirë, edhe ai përmirësimi vogël dita ditës është një gjë e madhe, tregojani, urrini afër, i falni dashuri, zonja Nagjia thotë, zonja Nagjia thotë edhe po e humb gjakun. Nuk e di në çfarë aspekti po e humb gjakun, por kështu po shkruan. Ndoshta për se po i bëjnë hollim me gjakut, po nuk e di, nuk kam më shumë informacion, do të thënë është në spital, është në reanimacion, por unë do thoja që flisni, si kur flisni me kamerë, me FaceTime, sepse shumë nga njerëzit që janë në spital janë të vetmuar edhe gjendja psikologjike i bën akoma më keqë, si kur duan të heqin dorë edhe ndihen si kur nuk do bahen mirë, se dhe vetë virusi të bën shumë në depresion, do me thënë, edhe frika bën të sajen, po ju si familjar që jeni jashtë, jepu një zemër, flisni gjithmonë, u thoni dhe qojeni, do bëheni mirë, pini lachet, merni lachet, flini këshu për mbys, për ju që keni moshkrit e blokuara, është rëndësishme që dikush të bjeri nga pas në të dyja anë, çdo një orë, çdo dy orë, se kjo bën që mukoza të coptohet, të dali, aty thyhet edhe temperatura, fillon djersitja dhe njeriu është drejt shërimit. Por u jepni forca, sidomos ju që jeni jashtë, e di që keni frikë, e di që ju jeni të trembur, i keni familjar, por mos i merrni në telefon që të qani edhe të sepse edhe ata janë, domethënë do ndihen psikologjikisht akoma më rënd. Po juve u jepni zemër, u thoni do bëheni mirë, do dilni dhe shumë nga këta pacientë që marrin zemër nga familjarët e tyre, nga doktorët, nga mjekët, bëhen mirë më një herë, i japin forca vetes, fillojnë ecin, fillojnë ngrihen edhe me vërtet shërohen si me magji. Ka të bëjë shumë se si flasim me pacientët e Covidit. Doktoresh, krejtësisht e fundit se më duket kjo është e rëndësishme kjo pyetje e cila bën po. Nderuara Sania thot: "Përshëndetje nderuesh, ne e kam një pyetje për doktoreshën. Para një muaji e gjysmë kam pas sulm në kokë, një muaj pas vaksinës së parë. A guxoj me marr të dytën pas këtij sulmi?" Jo, mos e bëj. Jo. Atëherë,
juve mund t'jeni një nga ata pacientët që u jep një efekt anësor ose keni pasur një pikë si gjaku dhe më përpara, por nuk e keni ditur, dhe në moment që ju keni bërë vaksinën, kjo është shenja që juve u ka dhënë. Dhe ju tani nuk duhet ta bëni vaksinën e dytë, merrni një letër nga doktori juaj që e di që kishit sulmin në kokë apo doktori familjes që thotë nuk duhet ta bëj vaksinën. Dhe me atë letër ju mund të shkoni te puna apo kur dhëtoni që u kërkohet pasaporta e vaksinës e tjera tjera, por unë juve dhe çdo njeriu tjetër në mënyrë kategorike do të them mos e bani. Ju jeni me fat që në një farë mënyre u dha shenjën, por nuk u mori jetën. Kështu që mos e bani. Doktoresh, shumë shumë faleminderit edhe pse ka edhe disa pyetje, por unë të falenderoj shumë dhe të mirpresim edhe hera tjera se me të vërtet këto temat konspirative kanë bërë buj të madhe dhe duhet që të del dikush. Po, mund të japësh Facebook-un tim, Briseida Gjelaj, ose në Instagram, dr.briseida.gjelaj, dhe unë do ju përgjigjem një nga një të gjithve që keni pyetje, por do jem prap me Zotin Hysnik këtu te Radio Lyra, sa të gjikohen, basë çdo javë, çdo të diel, kështu që edhe ju të tjerët, nëse prisni deri të dielën, ose mund të mi dërgoni pyetje direkt. Por ishte kënaqësi. Edhe një herë përsëri te adresat e Facebook-ut edhe të Instagramit që të mund t'i dërgojnë pyetjet. Po, urna. Atëherë, në Facebook jam Briseida Gjelaj, në Instagram jam dr.briseida.gjelaj. Edhe mund të më shkruani në inbox në Instagram, kjo është mënyra më e mirë, unë përgjigje me një herë, zakonisht brenda 24 orve. Këto kote fundit jam më e lirë aty, se e di atë merakun tuaj edhe ato pyetjet përgjigje duhen urgjente. Kështu që me kënaqësi, do ju ndihmoj, do ju përgjigjem, ju lutem mbrohuni, edhe ju që jeni të vaksinuar, edhe ju që jeni të vaksinuar, prap mbajeni maskën, lani duart, mbani distancën, mbroni veten, mbroni të tjerët. Zoti të ruaj kudo që jeni në gjithë botën. Shumë, shumë falënderit që ndëruar, doktoresh, respekte, dhe jemi së ardhë dhe gjithmonë, dhe gjithmonë je falënderuse. Falënderit shumë. Falënderit. Pa tjetër, zoti jështë, miru pashëm, falënderit. Mirë u pashëm e miru dhe gjofshëm. Falënderit shumë, pra miqë të ndëruar e dëgjuat doktoreshen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra Briseida Gjelaj. Përshëndetje edhe një herë dhe shpresoj se të